Oh, pas Isgen, oh, pas. Pas Isgen. Simon Tagelsé. Simon Tagelsé, Gostelon e jam, një drusak për shembull. Po. Edhe një kavaj si puna ime. Piron of Desperne. Ashtu, eh? Më duke se jo, jo e shumë. Jo e shumë, pse? Ne nga kavaj jo duha më shumë. A thu? Opa. E tregojnë faktet. Më ndesë duham, duham të duham njëri tjetërit. Bëni një ankantë, kush ofron më shumë grendorë? Krushit. Krushit më të mdhaja, a këshu i kemi bërë në këtë loj forme? Pikërisht? Ne, do me thënë, nga... Shqyqyrës në kanë martuar shën djep, pa. Mirë për tjera. Nga ta që martuar shën djep, fa kjeti isë. Ti e në këto situatë, ti fap, fjene perit e ke kutë. Ose më mirë të në kishin martu në djep se kishin blevë me tjetë. Asë, të shumë njërë në tjetërë da e bëndi. Do më thënë, të dyja e ka në anën e vetë pozitive. Gjithsesi, fati jo, në do shikohet sot. Po, do shikohet sot, në fakt, ti sot në flasë, është fakt për letra tarot. Po. Për t'i shka, në basë, jo shumë kanë informacion për t'i gjithë. Jo shumë kanë informacion, tani me thënë drejtën, letra tarot janë të formave të ndryshme. Ka letra të cilat janë të një tarot i që është universali, i cili është mësë shumë ti më i përdoruri, por ka dhe letra që kryohen nga njerës të rinjë, që kryohen letra me mesaje, varet të... Mardhënja që ti kryon me letrën, do me thënë nëse ti kryon një connection me letrën dhe letra do të thotë ty mesajët që ti duhet marrësh. Unë thjeshtë, zjodha që të merja sot një loj deku të tarotit për të hapur nga një letrë për se cilën shenjë dhe për të parë se qëfar mund të dali, po letra do i zidhë në ju, do me thënë. Ti sa do thoja, ku janë letrat? Letrat janë këtu. Janë e trego pak. Ma je pak për reklama se e autore që e ka shpikur. Nuk ka gjëse e kemi. Nëse kamera mund ta... The Final Rose, tarot. Është fantastika, do me thënë, është një nga dekët më interesant dhe më dramatik të mundshëm, sepse i ka këthyër, i ka konvertuar letra tarot universal me disa kuptime më të reja që janë pak më dramatik. Duhet të trembemi? Jo, është më interesante. Jo, jo. Ose pak më e thjeshtë, sepse letra tarot dhe ku janë pak të ndërlikuara. Sepse tarot universal i ka titujt metaforik, kurse kjo i ka vendosur një titull të thjeshtë për të marrë dheri diku vetëm pjesën e mesajit. Êshtë momenti për të trembur, apo s'ka lidhje? Po jo, më që do trembesh letra janë. Nuk përpara shikojmë vdekjen, nuk po bëjmë do një ritual. Ka shtisi një herë. Shikojmë një letër për dashurin, një letër për lekun? Po, mund të marrë me kategori. Bëjmë kështu? Po, okej, do i vendosim tavolinë. Andat në interesojnë. Edhe do tërheqim për dashurin, për lekun. Do në shajnë dorën, se pare që në kam dorën. Më bëndim e emocionuar, më duke si ku kam në dorë fatin e njerëzve. Të vidhë unë këtu të këzgjendë? Po, po. Ani duhet... I hapim kështu? Jebi Krisa? Pa. Zgjidhe një ndë nga mesë. Fati dashit është në dorën të ndë. Dhe optimist, pra optimizmi. Zakonisht kjo letër shfaqet kur ka gjëra të reja që të presin edhe që kryon njohje të reja, po këto njohjet janë të shumëta, do me thënë, si që mund qosht të këfoto që janë shumë të lumbas, këshu janë dhe shumë opcione. Dhe praktikisht dashi do mbushet me opcione. Që do këtë mund si zjedhje, do këtë mund si zjedhje, dhe është paka shumë diçka që edhe unë e kam thënë. Këshu që duhet t'jen optimist për pjesën e dashurisë. Pasurin, për punën, për lekun, financat, më sakt. Si e kam dorën? Trok. Tort. O, bo, bo. Ta lexoj. Këtu thot, sorry, I'm the worst. I fucked up. Më keq. Do me thënë, dashi do i... Mirë nga dashuria, kesh nga... Unë duaj që kamera ta kapi këtë që ne të mos e përsërisin fjalin që thuet, por nuk e di a duket. Kamera fokuso këtu tani. Okej. Po pësësh me tort? Së unë i këkuptoj këta. Do me thënë, është si kur ti pret një surprizë të madhe, po e ke mua betin. Êshtë të keqe. Këshu që... Më falni. Dashi e ka zakon, se dashi i harxon si fa lekët. Po si është përgjësi dashi me financat? Nuk është ka që në keqe më shdukur mua këtu. Mirë do jetë, do jetë si shumë mirë, po dashi i harxon gjithmonë. Nuk më banë gjëndje. Edhe fiton nga anë tjetër. Po, hargjove dhe të fitosh. Hajde këtuti Mario. Hajde marrë në shumë mirë dorën të ndë. Hajde për Demin. Bëjmë gati, bëjmë gati. Të marrë tani? Një letër për dashurin e Demit. Po e lekë shushë se s'po shikoj. Okej, parajs.
Domethënë, kjo letër shfaqet kur investimet e bëra dashuri fillojnë të kenë meritat e tyre dhe të jetosh një jetë me shpërblime nga partneri, por edhe nëse je single, ti thjesht do jetosh dhe do shijosh jetën, është tamam energji verore, pak a shumë fotoja që të tregon që Demi dhe ja kaloi mirë në luks, në qef dhe në mirëqenie. Pak rëndësi ka se çfarë ndodh me dashurinë, me pak fjalë. Tashmë kam radhën tjetër. Dhe po. Dhe përpara pa mark te këto të tjerë. Hajde shpresojmë të jenë mirë të pak. I ka unë. Nuk po rri pranë. Shikoj tani se si do competition, do të thon konkurrencë në vendin e punës. Pra Demi ka shumë kontradikta për plasje, do luftoj dhe fiksit e kjo foto, do të thon që hajnë me njëri tjetrin, kështu që do ketë kolegë shumë negativ. Po hajnë atë Demi do përballet me armiqësi. Pa do ketë rezultate pozitive në fund të paktën? Do ja vlej. Le të themi që për momentin është konkurrencë. Nëse tregon më të mirën ose nëse gjen mënyrën e duhur për t'ia dalë, do ja dalë. Me sa po shikoj e pas kanë punën mirë në dashuri që kanë jepi super fare, po nga ana financave nuk po shikojmë ndaj gjë të mirë. Qenja tjetër në binjakët. Ajtë se binjakët i kemi favorizuar, besoj se... Pa. Hala ime është binjakët e ka ditëlindjen sot. Okej, fresh meat. Okej, binjakët... Një jere. Hala jote ka ditëlindjen sot. Dhe unë e përshëndes. Hala u bëvsh dhe 100 vjeqë. E uroj me dhe 100. Shpresoj tjetë oguri mirë, Krisa. Êshtë go gjaj gjë e mirë se sezonit binjakëve, viti binjakëve. Ka vitin hala. Po. Êshtë viti ku hala ka dhe ato që... Nuk ishte. Po, kështë që shpresojmë të ketë gjëra sa për të mira. Ok. Bol, i tregove sekretet e shpisë. Doja të tregoja diçka tjetër, po e lash fare. Se nuk doja që të përdorja halën tënde për të bërë një shaka për binjakët, më kupton? Dhe e ndërpreva aty. Bëj një pauzë një herë. Binjakët, ka një njohje të re. Mishi freskët, metaforikisht, është njohje re. Personi ri, mishi ri. Po. Se këto ku për këthe në Shqip ka një... Marë një konotacion pak më ndryshe. Një copë mishi, do me thënë, do vinë jetë në binjakve. Në kuptimin e mirë, po të kesh. Për një njohje të re. Për deri sa është fresh, do thotë që është gjë e mirë, gjë e freskët. E kuptoj. I qënë se na pas ka dalë pak jashtë, për punën. Për punën, reflektim. Pra binjakët duhet reflektojnë se... Duhet që ndrojnë, duhet tikin. Se qëfar duhet bëjnë, duhet tikin, duhet ndrojnë punë, apo duhet presin akoma se ndoshtat e puna ku janë gjërat bëjnë më mirë, apo thjesht binjakët do kenë pak nevoj që të rinë në shpi dhe që të heqin dorë nga një punë për të shplodhur dhe për të marrë veten nga traumat e lëna të puna e tyre e fundit. Të pak të rëndësishme është të reflektojnë pëse jo. Reflektimin dhe i sili në një moment të duhur në dritë. Tashmë është rada ime për? Pa. Që ta di. Po hëse po, e bëj vetë se nuk duhet të të lo. Vetëm se marja 2 minuta dhe japim një reklam. Kemi një reklam një herë. Ti kashtisim dhe ti përzim një herë prap të letrat ne, që edhe njerëzit në besoj. Po ndjekit të fillim që të reklam e keni, po sponsor i im janë këto letrat sot për sot. Mos i tregot gjitha këtu. Mos në nëzirë boja. Jo mos të njohë fare atë. Ja, kërë i këthejemi sërish, kërë të vazhdojmë me shenjën e gaforës. Tek, gaforja. Momenti vytë, kërë të zjedhër. Unë do zjedhë fatin i zgenit. Apo ta zjedhë vetën time. Zjedhë vetë. Si thua. Po ti nuk je i zotit të parashikoshtë. Ose, hajtë po ta gjemë, po ta gjemë. Nuk e lëndër të vetës. Urtëro. Dashuria për ne, për hajër. Thuaj. La. Zjedhë i letë tjetër. Thuaj. Qa ju kam thënë, gjithë të kotë, qa po bënga forja në dashurin? Êshtë të fjetë të perit. Po, e pret, shkurt. Jo shkurt, po më ndëmek nuk do ketë më... Kurse ju e kene këputur. Vetë eliminim. Self-elimination, do më thënë, tani, nëse e marin një vendim, nuk thënë më pas. Nuk thënë më. Po bënë valigjet. Po bënë valigjet gati. Do më thënë, thjeshtë më bërë shumë për shtypje që ajo që ju kam thënë, gjë gjithë kohë se ka për Mario, më kupton? Po. Këshu që gaforja, kjo letër shfaqet kur gaforja ose kur një shenjë vetë zjetë largohet nga një situatë. Pra, bën valigjet gati dhe vetë eliminohet nga diçka që nuk i përket dhe që endjenjë që nuk i përket më. Këshu që besoj që letrat janë shumë cakta. Valigjet gati bën dhe me pak lekë, që këmë njërë si është... Okej. Puna me leke, se nuk shkon do të thimë pa leke. Më të thjeshtë në zjo dhe që kishtë dalë. Po në jërë në basë edhe lë më mirë. Okej, ndryshime, ndryshime pune.
ndryshime. Mund të ketë ndryshime puna, pra ndërpret diçka ose ndërpret një burim. Raport. Dhe një raport. Nuk mund të jetë inaugurim për shembull ajo lloj forme e pasqyruar në letër. Jo, se varet se ishte një shënim, besoj. Është shumë interesante sepse letrat kanë perspektiva, pra nuk është gjithmonë i njëjti kuptim. Perspektiva jote pranohet dhe imja pranohet në bazë të mënyrës se si ne shohim dhe mund të jetë inaugurim, por mendoj që për shkak titullit që e ka dhe edit, pra editon diçka, do thotë që heq diçka, vendos diçka tjetër. Kështu që ndryshime pune do e konceptoja për gafore dhe inaugurime të reja për biznes apo për punë të reja. E po mirë. Bare mirë. Bare mirë. Shpresojmë të jetë sa më mirë. Dhe zgjedh unë Luanin, se nuk e di kam shef ti bullizoj pak. Çik me Luanin, po ç'ke me Luanin? Ç'ke me Luanin atë? Shiko çfarë shenje i ra Luanit, se s'po e kuptoj ku si është pas, si është mbrapsht. In your head. Në kokën tënde. Në kokën tënde. Çdo skenar që po mendon tani ose çdo dram që ka tani e kanë në mendje, e kanë kokën e vet. Po, është iluzion. Pra ka gjërat ka mbetur në iluzione. Apo po i shkaktojmë shumë stres vetes së tyre me këto mendime. Po krijon skenare dhe po i krijon stres vetes. Dhe kur për shembull, se letrat përdoren për parashikim personal, nëse një Luan për shembull do vinte tani të pyeste apo ndodh kjo, do tërhiqte këtë dhe do thoshte është në kokën tënde. Pra kjo është përgjigjja, që çdo gjë është në kokën tënde. Pra nuk po ndodh asgjë në realitet. Ndaj nuk po ndodh asgjë në realitet, e kanë mbetur pezull në dashuri. Po. Qartë. Kështu që doja t'i bullizoja dhe ja arrita qëllimin. Po pse ç'a ke me këtë? Po shaka, i kam shumë gjan Luanët. Edhe ne kemi shumë. Tani inshallah një letër e mirë për parat se. Për parat, sepse më ke thënë që s'ka shumë mirë. Luanët mbahen për bosa. Okej, finalizim. Lekët V, pra një projekt i finalizohet dhe gjehet balanca. Kjo është një farforme balancë. Ka gjë më të mirë në fakt se ç'është balanca në financa, mendoj, se është pak e vështirë të ruhet, duke marrë parasysh që ka njerëz që shpenzojnë shumë ose nuk shpenzojnë fare. Po, nuk prish punë, edhe mbi balancë leku e duam. Në bankën tonë. Po mirë është. Duke marrë parasysh që Luani është një shenjë që është favorizuar në para. Faktën. Banka mu ka qartë, diçka më ka dalë prej kontrollit. Kalojmë tek shenja tjetër. Virgjëresha. Destiny. Dashuria. Fati. Momenti përballjes. Pra kjo letër është përballje me fatin, pra me dashurinë e jetës apo me ish partner, si? Kjo është letra e rastësisë. Pra nëse e shikon është përplasja e dy zarve. Pra dashuria është ndort fatit, por fati do i përballi këta dy persona me njëri tjetrin sepse një situatë nuk ka mbaruar akoma. Duket sikur ka mbaruar, por në të vërtetë do përplasen again and again, pra përsëri dhe përsëri derisa të marrin mësimet e duhura. Nuk mund të jetë pra një shenjë universi për karrierën, do themi një shenjë shpresë. Kanë shpresë. Kanë shpresë. Që të rriten. Po. Kanë shpresë, por është vetëm fillimi i një shpresë. Po mirë, të paktën të jemi sa më pozitiv. Hajde Marko. Erdhi prapë rada ime. Po. Unë do tërhesh kartat e pas Virgjëreshës vjen? Pas Virgjëreshës vjen Peshorja. Peshorja. Urdhëro. Marjo që nuk i shikon, a thua se i kutosi ato. Posesiv. Peshorët janë bërë posesiv në këtë periudhë. Po, fakt. Ju e keni thënë që kanë dalë nga zona e tyre e rehatis. Apo jo. Po, po, e pas kanë vështirë me i lëshuar partneret nga kontroli. Se për vete ka dalë nga kontroli, po janë posesiv. Kështu që mendoj se kjo është një letër ku dashuria është pak toksike dhe nuk është në... Nuk është shëndetshme? Nuk është shëndetshme, edhe jo në notat e duhura, aty ku duhet tjetë për një peshore. Por, mendoj që kjo është vetëm për momentin. është momentale? Duhet të... Nuk bëhen si që janë toksike peshoret? Po, janë toksike. Janë pak. Thuaj se gjithë e pëlqenjë pakat, po ne kardinalet dash peshore... Bërcjap gafore e kemi posesivitetin pak më të lartë, se elementet kardinal duan çdo gjë në kontrol. Po. Mirë ndoshta do jetë mirë me lekët. Ja, po të rishtë të fundit. Po e marë të letë. Intelektuali, pa tjetër, peshoret përsa ko do bëjmë punë intelektuale dhe janë intelektual, do arrinë të kenë fitimet të duhura dhe të fitojmë para. Mua më duke si ku kam qëlluar sakte të gjitha sot. E, ti ka kapur dora mirë çdo gjë. Po, dhe ka krepi. A krepi. A ti hapim dhe pak të letrat, se kemi njaftu e shumë. Ka shumë.
ka shumë. Jebi Krisa. Dashuria për akrepin. Okej, okay, po presin. Janë në pritje. The host, do të thonë presin. Po, mund ta mbash, se ndoshta duket më mirë drejt tek ti. Edhe zotria që është në foto duket që është në pritje. Po, akrep është në pritje për një takim, për një sqarim, për një përballje, por jo domosdoshmërisht e merr këtë. E kuptoj. Pra mund edhe mos të ndodhi. Mund edhe të mos ndodhi, por rëndësia që nga aspekti i dytë i kuptimit të kësaj letre është që pritje të dashurisë. Mund të jetë kjo? Të një partneri ose partnerit të duhur? Po, në pritje të dashurisë. Dhe ka një karakteristikë letra që ky personi është tradicional. Pra duhet të lëshoj pak mendimet e vjetra për t'i dhënë hapësirë të rejave që t'i eci dashuria. Unë mendova se si u vishe me veshje popullore apo s'ka lidhje. Po, këtu po tash është tradicional pra. Është në atë kapelen e bardhë. Me qeleshe, qeleshe, me xhamadan. Puna për akrepin, financat, se të shkretët kanë vuajtur gjithë të kohë, shpresojmë të eci sa më mbar, që më duket se po. Po, tu është Miss USA Second Place, The Beauty Queen, po praktikisht kjo tregon një arritje. Nëse do e marrim në anën e financave, ka një fitore dhe një pozicion që pritet të fitohet nga akrepat, kështu që është letër shumë e mirë. Ajde, pas kam pas dorën e mbarë. Akrepat, si binjakës. E kam manifestuar, si gjithmonë e them kur flas për akrepat këtu. Pas e ndë një akrep të kësa. Akrepat e shkret duhet të varë. Po, pak në akrepat që një, kam pak probleme me financat. Po, mirë. Ja, ti po, përpishën për maksimumin që sfitojnë para. Akrepat e shkret, mirë që doli dora jote, se as kush tjetër nuk dhe nuk dhe agjente të më mirë se ty fatin. E, po, jam pun, kam lidhje me parat. Ajde, Marjo. Dhe për më tepër, jep fat akrepat. Unë jam shigjetari, tashme? A thua, jep fat. Mos ga bëj? Jam në shigjetari, apo të bëjtë si... Të një më shigjetari. Oke. Urtëro. Nuk ka hapë dhe moment fundit. Kjo është Marsi. Dhe përthën kjo... Producer. Kjo është Marsi që në ndjek gjithë kohë, sa të si për sirjeri të kërëgjia, pra shigjetare do je të fokusuar. Ta fokusuj pa kamera. Marcela, ku është letrë për Marcelën? Se kemi më vera kama. Ja, Marcela këtu, që po në dëgjon dhe po në ndjek. Nuk kemi asë mundi, sot. Se dhe mundi do ishte duke bërë një moment të moment. Praktikisht janë shumë të fokusuar të këpuna, shqetarët. Duket. Kështu që kjo letër nuk thot shumë për dashurin. Thot, pa tjetër, kapitulli ri, nisë matreja, po më shumë e shof në stad karriere se sa në stad emocional. Me gjitha të, kjo letër të regonë në tjetën ko aftësin e menagjimit emocional dhe që shqetarët e ka në dorë vetë se që duan të bëjnë dhe do e kryojnë skenarin vetë, sepse kjo është the producer. Sepse Kanë fuqin, janë producent jetës tyre dhe e zjedhin vetë nëse duan të merren me dikë, të kthehen me dikë. Janë dhe stabil mendërisë, do të jesh shumë stabil që të arrish edhe të ta mbash në kontroll. Stabil nuk janë dhe aq. Menaxhim situatën. Ndoshta me partnerin aktual janë goxhat menaxhueshëm. Marcela, te lekët nuk do të çdosh. Jo, kam besim te lekët. Ja, urdhërojmë tani këtu. E, ne duhet maj Marion Penk, se zjedet e Marius janë këshu on top gjithë kohës. Fati fillestarit, si vjetë. Tani, tek parat, the free spirit, pra, leku vjen, leku shkon, po, është diçka që... Ja, është një qarkullim. Marcela, që qëndron, po. Qëndron ajo që tha ju zgeni. Po, të na e konfirmojnë në kufje. Po, pa tjetër si i doli profesionin letra. Dhe gjë është okej. Fix tot, Marcela, që shë unë jam. I doli profesionin që do më shumë. U, rashë nga ive. Po. Briciapi, ajde një për briciapi. Zita për vjetë peshin duket. Ska gjë. Për dashurin. Ndi shkele shkëmbë dhe kujtë duket. Po, përta. Okej, nuk duhet të bazoni të këtitulli, se është më metaforike, është The Single Dad. Pra që briciapët kanë gjasa të njohin dikë... Sëpse momentalisht po. Në mosh më të madhe se vetja që ta kenë si figura të rore partnerin. Shiko, shiko. Kjo gjëja është pak më specifike. Por në kuptim të dytë, bëhet fjalë për shenjë ujë që mund tjetë akrep, gafore, peshk, dhe briciapët mund të merën shumë e shenja ujë në këtë periudë. Duket. Pra gafore, akrep ose peshk. Po. Jo në punë, Marion. Po, pra e kisha fjalën në punë. A një do kalim të këpuna. A një do kalim të këpuna për briciapët. Ja shpuna, oke, oke. Oh, luftëtar, the villain. Kjo në tarotin tradicional është edhe the devil. Kështu që deri diku keni marë frenat në kontrol dhe po jepni shumë zjarë, pra ndaj dhe letra shumë zjarë, por
praktikisht kjo letër tregon që jeni shumë dinamik dhe që nuk shihni as as majtas as djathtas, por keni marrë rrull në punën tuaj. Po. Megjithatë keni shumë kundërshtime përpara që do i luftoni me shumë dinamizëm. Shpresojmë se do ja dalim, po. Ka që na dalin sepse sytë e kësaj vajzës këtu janë shumë të vendosur. Mua më duken në lot. Janë në lot, po janë të egërsuar. E po mirë. Do të marr pra sytë zjarrin. Kështu që flakët këtu, kështu që shpresojmë për më mirë. Për më mirë. Ujori. Tani ujorin po e zgjedh vetë. Zgjedh vetë që unë zgjedh peshqit, ashtu alë. Shikoj Ujori del nga një makinë luksoze dhe është gati për të shkëlqyer në dashuri? Një kompeticion, në një, po aty do e gjej dashurinë, në një event të caktuar. Tek tapeti kush do e gjej? Është contestant, pra deri diku që mund ta përkthejmë si edhe si konkuruesi, po edhe si konkurrenti. Pra varet se ku do përfshihet Ujori dhe aty do gjeti kë që do e godasin dashuri, do jetë flirt i momentit, por që do i zjasi. Pra që do kthehet në diçka signifikante. E po mirë. Kështu që shumë interesante, mënyra se si do e gjej dashurinë Ujori dhe përparat the challenge winner, fituesi i sfidës. Pra Ujori i ka kaluar gjitha karmat e këqija dhe sfidat dhe është momenti që do marrë trofeun. Hajde, hajde. Kështu që dorë më të mbarë se për Ujorin, nuk mund do kisha ndë njëherë. Mos se kam mund dorë në mbarë për peshit. Për ty tani. Okay, ajde, peshit. Erda, erda me shpeci tani. Unë ta lash, si e kam fatin unë ty ta lash vetën në dorë, po. Deri moment fundit, stoik. Do i takosh prindrit asa e gocës? Po dhe ndoshta, nuk i dihet. Meeting parents. Oh, do e bëka zyrtare, do e familjare. Do fejohen peshit, do të akohen... E këtë të ndje? Pra, e të fakt, po, do të akohen familjarisht, këshu që do jepni duart, përvese do ndroni unazat, do jepni dhe dorën. E dhe ndrim unazash. Po, falimderit. Lëkua për të tërë. Ishala kena i lekë, se nuk shkoa duar bosh. Orë, do kem lekë unë, tani të gjitha. The Rose Ceremony. Ha më thuaj edhe kotë tani që kemi lekë. No, është... Nuk bëgënjeja, a i dhe edhi sinqert. Mëse ka. Praktikisht kjo të regon që ju do fitoni, por do fitoni në format të ndryshme dhe të pa kuptim ta. Pra, do në avi leku, po së do dim nga do në avi. Nuk do dim, exakt. Exakt. Pra, do keni shumë burime, do kryon shumë burime për ju. Pra, do punojnë dhe do kryon dhe burimet, më shumë nësi. Po. Faktën, kështu është logika. Po, kjo është, po, rëndësi ka shumë, kjo letra shumë, ka shumë burime brënda, dhe kjo është interesante, se lek të i leka ne kusht nuk e do. Dhe i zgenit dhe me fakt në pëlqiu shumë kjo e sot, mjeshtë, kjo metoda ishe shumë e bukur. Po, nuk e di sa bazojni ju astrologën e letra tarot për të parashikuar horoskopin ditor. Për horoskopi, astrologia ka tjetër metod parashikimi, taroti është tjetër gjë, unë thjesht dit i bëjtë dyja, dhe kjo në base e bën pak më efikas parashikimin ti. Dhe bëhen lidhjet? Praktikisht në parashikimet që unë kam bërë deri tani se kam përdorë kur tarotin. Kjo është hera parë dhe... Ekskluzive për ne. Pa tjetër. Shpresoj që dhe ata që na dëgjuan të gjejnë vetën. Ndoshta mund të dhe të mos kenë qënë shumë të qartë se nuk ishin këtu prezent të shikonin letrën dhe të ndjenin energjin. Po gjithë se ne u mundua, duke që se pasqyruam her pasere edhe për kamra. Po, duke bërë dhe lidhje në aty Po. Do me thënë që këtu nuk mund gënjem do të se janë marë letrat më njërë spontane, që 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 kam thënë do dalin, se zbënd. Ja, përmë gëtë mua do fejosh, si një shenjë, uj dhe peshku që ja, tash më dëshë ko ka momenti që të shumë tjetër stase, do të ko kam njërës. Ju kam thënë për një shpi dhe këtu mbrapa është vizatuar një shtëpi. Ja, ta tregojmë ta manë. Për peshit. Për kamera këtu është... I besoni letra dhe tarot. Realisht janë dy duare që janë kapur edhe shtëpia. Kjo kamera sa herë kërkojnë... Ore, mund tjetë edhe marveshe shpia, jo për shumë, përse... Dil... Do mësë do shmëri do dhe për... Pa tjetër, shqitje, blerje, marveshje... Ka diçka... Nuk kemi kesh, nuk kemi kesh. Po, jo, me marjen që lojnë në shenjë. Izgene, të falenderojmë shumë. Falenderit shumë. Ju falenderoj gjithashtu. Edhe për këtë formë të re. Kur na visërish me diçka të re përse jo. Po tjetër, do vi me tarote të reja. Po ajde me ato tarote të tjera. Kam dek të reja, nuk... Qëpar tarot, nuk mund të një tarot të reja, po... Me ato tarot pak më të ndërlikuar. Kemi mesaje për eksat, ose të eksave ndaj nesh. Kemi gjëra shumë interesante që nuk e kemi publikuar. Të presim, me zipë të presim të premten. Pa tjetër.
Ju falenderoj shumë. Faleminderit. Edhe ne ty. Tani do të kalojmë në fakt një intervistë që ka realizuar gazetaria jonë Girocaster, që tema në fakt kryesore është të restaurosh veshjet popullore me moshë shekullore të Girocastrës. Familjet Girocastrite po restaurojnë kostumet popullore të trashëguara ndër breza për t'ia transmetuar këto vlera të papërsëritshme të rinjve. E ku ka më mirë? Një gjë shumë e bukur në fakt, realisht është mjaft interesante dhe akoma dhe më emocionuese kur shikojmë këto veshje tradicionale që ruhen brez pas brezi, edhe mendohet si kanë qenë kohët atyre, fillon krijon një lloj imazhi, iluzioni, mua personalisht kështu më ndodh. Edhe mua. Shikoj disa gjëra antike të vjetra. Edhe mua e njëjti impresion. Kështu që ndjekim intervistën. Ndjekim.